feminism se ci fa feminist për të qurë qunin në gocës, në spitalin e kavajës, se mirë është fryma qunit, ku ndroshin stinat. Këta, e vipë në fogonit, se bëjtë në qendër, në qendër... Nga Rogozhina ju dhëtuat për në kavaj, për të shkuar në spitalin e kavajës. Po, në qendër në dalum, ajo që përkishe shumë keq me fëmina sajtë, e ka shpagu i leket se po ikin ona. E ne i ka vazhdova të iki gjanë. Kur krej kokën pas, shukoj për gocën, gocë të s'ka, gocë të s'ka. I bje telefonit, jo, e pa mundur. Mas një ore mu hap telefonit, po ku jemi mama? Kanë marrë dy burra. Ato e pyetu, kush ishtë, kush ishtë? Mami, për shumë zotë kjellë të gocë. Shumë zotë kjellë. Mora shkova me gjithë qunin e në mëllë, mërëve gëtë qunin të më. Shkova bëna të vendësimin. Po. Me njerë, u drejtove policisë. O, ato hoshën, s'kivit drejta kërkojnë neve, se ka moshë moshën 18 vjeqë. Zemë Rusha, janë 8 vite, 8 vite. 8 vite. Dhe në 3 maj të këti vitin bushën plot 8 vite nga momentin që Eligerta u largua, u zhduk, papritur në qytetin e Kavajës. Ku bënë të rëndësim se të shumë ka e 2 veta, e majtë e mrena, mas 3 ditë shu hapë telefonit mi si e vetëm, e rejnë vajtët e policia, ka shumë mikë, të futa këtë mrena, të kashë që është gocë, ka numën e gocës. Sa doli në policia i plagu, sa i ka vdekin me në. Ra telefoni fisë, unë prapë i bënë të rëndësimit. Pra, ra telefoni, telefoni vazit që ndrojë disa ditë hapur, i Eligertës. Da vaj një ora ditë, sa doli në burgu këj, da vaj një ora. Ne të 7 dorë mrena këtë plagu. Kusht plagë që ndrojë ishtë? Ka qenë në barori ka vajzë dhe kam quja, qove dhe policinë me më mëtër. Po, qëfar lidhje, ka kjo moshuar, ka gjisht në zhduke në vajzës tuaj? Po, po, ka pas. Qëfar lidhje kishit ju me këtë të moshuar? Ka pas një, ka pas, da përshemë të shpia janë kjo, si mik janë, si mik. Si një mik i familjes? Po, si mik, hëndë të dilë me këtë familje. Dere më sot, a i vëshin... Dëshoni se kjo person mund këtë gjisht në zhduke dhe ndoshta vajza mund tjetë trafikuar jashtë Shqipëris? Po, po. Po, deta, po, deta. Vajzë e ju e ka qënë 18 vjetës në ato kohë. Fiks 18 vjetës që ka qënë. Kur humbi kontaktet me ju, ka qënë e martuar dhe ka qënë nëna e një djali të vogël. 7 mëshë me lash. 7 mëshë me kanë nëtë kalëmë, kam bënë 9 vjetës. Sot është 9 vjetës, djali. 9 vjetës. Që fatë kejsisht... As baba, as nënë. Humbi nënën dhe pas disa kohë që nëna ishte zhduku në rrethana misterioze, humbi dhe babajnë nga kjo jetë. O, deta. Ju kishtë kuptuar diçka si nën për para se të ndiste nëse... Nuk ishte pa mundur, gotë sa ime që të ndashin a neve. Ishte pa mundur, si të mos më të vlanë, së një vla ka. Ishte pa mundur. Nuk e di. Nuk e di, o deta. Për të pak të në të hash një e, kush e ka pa, kush nuk e ka pa, të hot pak, nëse gjanë, se vdekve në ti markosët. Se nuk qëndroj të të shpi mo. Nuk qëndroj të të shpi mo. Si një dritë si u që pata, ku më humi, ku më shkoj, ku më treta ja gocë. Po gëdi. Dhe është e vështirë. Kalën dhe djalin, atë kohë 7 muaj që sot po shko 9 vjeqë. Këtë në jemë, ojë mamë, ojë nënë, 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 ojë nënë. E në me gojë hynë a këtë nënë, unë nuk hynë nënë, se jam i vogënë, hynë t'i nënë. Nuk më datë sekundit, nuk më datë sekundit. Sepse ju jeni kujdesur për djalin në njëpin. Në qofë se dhe e djalë të hejë herë kokën, vetëm për orgitën, mas bëjësi për nënën, ma, po vetëm për qunin e vetë. I cilit gjë dit e kërkon nënën? Për ditë, për ditë. Ska ditë mas hotë mami, nuk ka ditë. Se di. Se dyshoni, pikërishë, këj më shuar mund këtë gjishtë? Me shumë me venësh është në gjukë, përshemë që e meresh me... Me trafikim të vajzave të reja dhe ndoshta mund këtë trafikuar dhe vajzën tuaj? Kemi shumë dyshime, ka ja i vdikë i mena, s'kemi këtë përplasme me. Por e vërteta Eligertës dhe i në këtë momente nuk është zbuluar? Jo, jo. Ka shënë dhe të kërështë të këtë matë pak, të më hodë, që jam gjallë, asë i gjotë tjetërës. Edhe unë uroj me zemër, që vajza juaj të jetë gjallë, të ndodhe të diku,
të reagoj, të marri guximin, të lidhet me ju në telefon për hir të djalit të Urgitës që ajo ka lënë. Këtë ata që të ka qenë për çemë që e të ndonë, pak të t'i japi një numër të kuazë të hot, pak të që sa të hot jam gjallë. Mas bëja si kjo tjetë, vetëm të hot jam gjallë.